gjithmonë më thot, edhe nëse ka ndonjë ide që mendon që një veprimi ime mund të ketë të shqetësuar ty ose mund të dukej jo i mirë, hajde edhe ma thuaj edhe e diskutojmë, sepse ndoshta nuk ka qenë ai qëllimi. Pikërisht e përmendet Tringa shumë mirë edhe më herët që çdo gjë është reciproke, edhe pjesa e respektit, lumturisë, shumë çka tjetër ka qenë vështirë ndoshta për juve me kriju këtë raport edhe familjar, edhe miqësor në njëjtën kohë. Për shkak se përmendet që gjatë tërë kohës jeni bashkë, keni marrë dhe tipare ndoshta prej njëra tjetrës. Mendoj që jo, nuk ka qenë problem. Fakti që edhe vetë si person jam shumë pozitiv, Miki është edhe më pozitive se unë, edhe e kemi pasat raportin qysh në fillim që nuk kemi kriju ide të gabuara. Do të thotë nuk është se kam pasur ndonjëherë ndonjë paragjykim ose ndonjë gjykim nga ana e Mikit për një veprim caktuar që e kam bërë. Edhe gjithmonë më thotë, edhe nëse ka ndonjë ide që mendon që një veprimi ime mund të ketë të shqetësuar ty ose mund të dukej jo i mirë, hajde edhe ma thuaj edhe e diskutojmë, sepse ndoshta nuk ka qenë ai qëllimi, jo ndoshta, po gjithmonë nuk është qëllimi ai pra për ta bërë të ndihemi njëra tjetrën keq, dhe jo vetëm me Mikin, po edhe me babin, edhe me platorin, me raporte kështu me njerëz, sidomos me familjar, kështu është ajo ideja që të mos t'i bëjmë keq njëri tjetrit ose mos krijojmë ide për dalë në konkluzione negative. Edhe gjithmonë kështu ky raporti ka qenë i lehtë prej fillimit sepse kjo mendësi është tek ne tek të gjithë në shtëpi, pra lumturia edhe ky raporti pozitiv, edhe ka raste kur i kam thonë Mikit, po mos t'ingllova kështu se s'dua të t'inglloj shumë se në mënyrë negative ose e vrazhd, edhe më thot jo, je shumë okej me mua, e kuptoj. Pra edhe nëse mund të ketë hapësira të tilla, sepse ne jemi njerëz edhe mund të gabojmë, ndonjëherë mund mos kemi ditën tonë edhe të t'ingllojmë jo bukur, jo mirë, jo ëmbël, edhe e flasim, e pyesim njëra tjetrën. Edhe kjo gjithmonë është edhe fal Mikit, sepse kalon një kohë shumë të mirë me mua edhe më këshillon shumë, po besoj që edhe unë jam marrë këshillat për bazë. Përveç Tringa tha që i merr këshillat shumë për bazë, sa i përket aspektit profesional për juve, ju ndihmon ndonjëherë edhe Tringa qoftë për diçka që për veshje, grem, qa të shohë? Për veshje po, për me këndu në shtëpinë tonë, na jemi tre artist, e vetmja që këndon në shtëpi është Tringa. Veç kësa i dëgjohet zëri në për shtëpi, do me tonë. Po, këtë janë një zonin Tringës të i këndu në shtëpi, më besonin që unë lumëtorohem, sepse e dy që po e që janë jetën e vetë, momentet e veta të bukura edhe në shtëpinë tonë, me njeri unë e vetë të dashur, edhe më lumë të randë, me thonë, edhe pse nuk i shkon zoni. Prapë, i të regonë të emocionit e veta. Kjo këna ma shumë ti dhe me thonë në për shtëpi. Për ndryshe, Tringa është tregu shumë e venshme edhe inteligente, sepse çdo gjë të mirë, të bukur dhe pozitive e ka marrë nga ne, e ka update, do me thonë, edhe sepse unë mendoj që edhe çdo familje i ka disa rregulla të veta, do me thonë, si e bojnë jetën e tyre, se nuk ka qenë edhe e lehtë edhe me ardhur prej një familjes, me një mami arsimtare, profesoreshe gjuhës shqipe, babën inxhinier, vllaun edhe me ardhur në një familje artistësh ku bota sillet rreth nesh, edhe me pyetje jo nusja e platorit, Ria Mirijës, e Naimit, ka qenë botë tjetër për Tringën, po kjo e ka update, aq me njëherë, aq bukur, aq mirë, aq thjesht, sa që mu më ka fascinu me tonë të drejtën, më ka lumturu. Pikërisht të regoj edhe zna Mirije që je mundu me u përshtat shpejt dhe fatmirësisht je përshtat në familje po se po me këtë pjesën e rrjeteve sociale, titujve, sa ka qenë ndoshta për ty e çuditshme themi në fillim? E çuditshme ishte pjesa kur esnim në rrugë dhe gjithë kthenin kokën edhe merrnim atë vëmendjen kështu. Kjo ishte e çuditshme sepse nuk isha mësuar normalisht, kurse për pjesën e titujve e gjërave që shkruajnë ose në për rrjete sociale, çka është pozitive e shoh.
Qka nuk është pozitive, e shoh, po nuk mire me të. Kështu që... Bohem që s'pe shoh. Po, mendoj që pa dyshim unë normalisht pranoj edhe kritika që janë në kontekstin pozitiv gjithmonë, edhe në aspektet profesionale, kritika profesionale, pa tjetër. Por kështu, mundohem të asho gjithmonë vetëm të mirën, vetëm të bukurën, edhe mundohem pa marrë parasysht edhe të mos t'i gjykoj njerëzit. Mund t'a kenë momentin e tyre, ndoshta një ditë jo e mirë për ta, e shkruajnë gjëra në perspektivën e tyre, mundet edhe të mos t'ingloj bukur për ta diçka që për mua është, pra edhe është ndonjëherë çështje shijes. Dikujt i pëlqen për shembull se çfarë paraqesun veshjet e mia, stilin tim, dikujt edhe nuk i pëlqen, pra është një lloj stili dhe një lloj shije më vete që më pas normalisht secili e ka atë pjesën unike, ne njerëzit jemi mozaik në vete, kështu jemi pjesë me gjëra të bukura, interesante, edhe mundohem t'i kuptoj, kështu që nuk është se e marr shumë afër zemrës,